Të rinjtë që preferojnë të zgjedhin arsimin profesional në Lezhë nuk janë të kënaqur me pagat që ofrojnë bizneset gjatë dhe pas përfundimit të shkollës, nxënës si shprehen se si shkaki të ardhurave jo të mjaftueshme, janë të detyruar të braktisin vendin e tyre dhe të shkojnë jashtë vendit për të kërkuar punë në degët që kanë studiuar. Nxënësit e shkollës profesionale Kolin Gjoka në Lezhë shprehen se praktikat profesionale i kanë ndihmuar ata të jenë të aftë për tregun e punës, ndërsa pagat nuk i motivojnë të rinjtë të punojnë në vendin e tyre. Këtë vit do të jem viti i parë që do të punoj. Rinia shqiptare për largohet për shkak të pagave shumë të ulta. Jetesa, kushtet e jetesës në Shqipëri nuk janë edhe atë shumë të përshtatshme për ne dhe mendoj që pagat mund të jenë pak më të larta. Mundohemi të japim maksimumin që të arrijmë diçka për më lart. Nuk përshtaten pagat me punën që po japim. Duhet të jenë më të larta. Kjo nuk do të lejonte të paktën që të largohen jashtë Shqipërisë. Pagat janë hapi i parë që na lejojnë të shtojmë veten të ikim jashtë vendit. Nga që këto nuk kemi të ardhura. Paga do të ishte më e lartë që mos ta detyrojnë që të ikim jashtë shtetit në emigrim që të punojmë. Biznesi duhet të rishikoj pagat, ishte kjo kërkesa drejtori të shkollës profesionale Kolin Gjoka Bardet Gjonaj, pasi kjo shkollë po nxjerr profesionistë të vërtet për tregun e punës. Biznesit duhet të shohin mundësinë e rritjes së pagave, sepse konkurrenca është shtuar, nxënësit kanë edhe mundësinë të lëvizin jashtë kufijve gjatë sezonit veror dhe shkojnë punojnë në vende të tjera, marrin paga më të mira dhe për fat keq, nëse bizneset nuk reflektojnë, nuk rrisin pagat, nuk do e kenë stafin e kualifikuar, sepse do largohet dhe përrëdhoi cilësia nuk do jetë ajo e dëshiruara. Ndjekja e arsimit profesional e pjesës më të madhe të rinjve është e vetmja shtyllë kryesore që të punësohen sapo të mbarojnë studimet. Largimi i tyre drejt vendeve europiane sipas këtyre të fundit është mundësia më e mirë për të siguruar më shumë të ardhurave.